Puna administratorëve të bashkisë Valdez do të jetë fokusuar këtë sezon në aplikimet dhe fondet mbështetëse për bujqësinë. Gjatë një takimi me administratorët e njësive vendore, kryebashkiaku Zef Hila kërkoi një database të saktë të dhënave për fermerët e zonës, që më pas të ndiqen politikat mbështetëse për zhvillimin e këtij sektori. Evidenca e saktë e gjithë fermerëve në çdo njësi administrative dhe duke pas parasysh kriteret që fermerit të bëhet përfitues, pjesa më e madhe e dokumentave do të plotësohet nga zyrat e njësisë administrative dhe bashkisë madhe. Zyra e planifikimit urban do të jetë në dispozicion si pas nevojave të çdo njësi administrative për të bërë plotësimin e çdo akti të marrjes tokës në pronësi apo në përdorim. Ju e dini shumë mirë, tashmë që dhe VKM-ja e fundit që ka dalë, deri me datën 16 qeshor deri në fund të qeshorit, favorizon të gjithë fermerët që të pajisen me certifikatën e pronësisë. Kryebashkiaku Hila kërkoi më shumë angazhim si nga administrata bashkisë, ashtu edhe nga administratorët. Administrata do jetë e vogël në numër, ashtu siç ne kemi premtu. Do të jetë e aftë dhe e shkolluar për të zgjidhur problemet që kanë qytetarët. Puna e çdo administratorit matet me përfitimet që ka ai komunitet, me përfitimet që ka çdo fermer, sepse sot të mos kemi ne asnjë aplikant nga një sit administrative, është pa justifikueshme. Kërkoj që situata të ndryshohet mërëna një fati të shkurt. 6 njësit administrative të kësaj bashkie përfshin një territor të gjerë, ku bujësia dhe blegtoria shihen si dy sektorët kryesorë të zhvillimit ekonomik për familjet e zonës.